Ditët e fundit në vendin ton janë paraqitur disa raste të prekura nga virusi i fruthit. Kështu, në shërbimin e pediatrisë në kryeqytet janë shtruar 12 fëmijë. Mendohet që shkaku i përhapjes së sëmundjes ka qenë një fëmijë i paraqitur pranë urgjencës së pediatrisë së Tiranës i prekur nga ky virus. Sipas specialistëve, ky virus shfaqet tek të pavaksinuarit, ndaj është detyrë e prindërve të mos e anashkalojnë këtë proces. Përhapja me shpejtësim anën e teshtimës dhe kollitjes rrit rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje. Pediatria Esmeralda Babamusta e qendrës shëndetësore nr. 4 të qytetit të Durrësit konfirmon që deri tani nuk është shfaqur asnjë fëmijë infektuar nga fruthi. Fatmirësisht për qendrën tonë nuk ka as edhe një rast të dokumentuar, edhe pse kemi pasur dyshimet tona, por fatmirësisht për momentin nuk ka, edhe pse presim që mund të ketë pasi ka raste të raportuara në Tiranë dhe në rrethina të tjera, ku aktualisht janë 12 fëmijë të shtruar tek pediatria e QSOT-s në Tiranë dhe mendohet se mund të ketë ardhur nga një fëmijë i paraqitur në urgjencën pediatrike dhe mendohet që ka infektuar dhe fëmijët e tjerë po në pediatri. Ndërshenjat e sëmundjes veçojmë temperaturën e lartë, debulesën dhe njollat në lëkur, të cilat mund të ngatrohen lehtësisht me virozat respiratore, ndaj prindrit duhet të paraqiten më një herë pranë mjekut. I këshillojmë në momentin e parë që dyshoni hund, temperaturë, konjunktivit, atëhere me një herë ti sjellin pranë në institucionit shëndetësor, pranë një ambulance, një urgjence dhe të konsultohen. Parandalimi në këtë rast lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me vaksinimin, i cili kryhet në dy faza. Për herë të parë, te fëmijët e moshës 1 vjeç dhe më pas në moshën 5 vjeçare duke siguruar imunitet të plotë ndaj këtij virusi. Vaksinimi është parandalimi më i mirë për të vetmin fakt sepse siguron vaksinim të përjetshëm. Nëse vaksinohemi me të dyja dozat që janë 1 vjeç dhe doza e dytë 5 vjeç, nuk ka shansi që një fëmijë ose një rritur i vaksinuar të preket nga kjo sëmundje. Aktualisht, në qytetin bregdetar nuk është shënuar asnjë rast i prekur nga ky virus.